vetë këtu, ha, tani se nuk ka të portë një kumbë me dal. Fitova unë domethënë 1-0. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Po si je një? Mirë, faleminderit. Atë kishte marr malli për nemër të tjerë. Se gjithë ajo kohë pa u parë. Unë i vogël kam kërcy breakdance, domethënë. E ke seriozi? Po, kam pas fiksim me Michael Jackson shumë. Më vërtet? Po, kam kërcy. Bëja lëvizje te Michael Jackson. Bëj një herë të shohim. Bravo! Kam përgatitur në fakt disa situata për të parë çfarë fal dhe çfarë nuk falve Vedati, dhe mbi gjitha dua di si reagon ti në këto situata konkrete. I kam shkruar në pikë të mëngjesit sot Vedat, isha inspiruar. E para, për shembull, do mbarojmë tani duke ndjerë makinën unë, kërvisht pak tonte. Jo. Pa pak fare, po pritet se se ndjetë mi si ka marrë dorën ashmi parkimi tu. Si çdo femër, si reagon ti kur unë të Vedat, ta kërvisht pak makinën? Mos ta fal, jo. Jo. Sa fal as i mashkull, domethënë. Ti te makina, duhet ta paguaj. Së dyti. Në xhirimet e këngës që bëre, një nga modelet të bën me buskuç xhaketën. Po tani e gjetë. Tani do të them pikërisht të dubla e parë, të lënd. Asaj nuk ja fal. Ja. Shumë i mirë. Së treti, bën demon e këngës së radhës ti, edhe është demoja e vetme që ke dhe e ke në kompjuterin tënd. Pa dashur bashortja ta fshin këtë demon, se ke mos gjikundi. Si reagon ti? Të vërtetë? Do ta fal. Vetëm kështu i thua të ka falur. E mbaj mend të saj demon. U fal, po nuk harroj, imagjino. Së katërti, kushuri jot Valderrama. Po. Luan me Jonartin në shtëpi, futboll. Edhe me as ti që mbase. Dhe i bia asaj kupën që fitove ti te kënga magjike. Top, top, kupa. Qa bëndi? Do t'a falim. Para gjirimeve të klipit, kutohet stilisti që të regulon, dhe të bënd të latë. Para gjirime të klipit. A e kjo është fundi, nësta? Kjo është do falim. Kjo është fundi. E si reagon të jatë këtu u para, të këtë u para pasqyrës dhe op, të latë zvedani për një moment. Se ima që në të të Nuk e di, dheri ku mund të ndjekja së tësë, dhe më thëmë. Me vërte? Dhe e fundit fare. Unë që thua ti, kur të po shuta jam njeshtë në këta duftan. Po. Edhe mi ku shtremë në pakina, më bojnë një si grobët dhe thë mos, sot që kam gjerimi, mos. Qa thua? Ne, më sa do të bërë. Nuk duket kesh, në të shutu e pa me më mëndje. Dhe e fundit fare është kjo situata. Vjenti me qeft ma dhe vish në fan day, do më thëmë. Më bërë gati për të futur në studio, dhe gjon të gribi Fatma që po të asha në këngu në mënyrë të të mërshme. Qa mund t'i vetas? Nuk mund të gjove besoj se... Do, në vidi, jam. Ah, okej. Do rinë që të meneva që... Po. E, një, që apyri, një, një, do rinë me neva. Nuk do, nuk do të fejnë. Nuk do të fejnë. Gabire bone, jo s'ko, nuk du më fjallë. Do zhjetë është një rënë edhe qëfa shkrua të tiri zhanër muzikoj që është në strishën këtu, në atë mënyrë duan të këndoshë refrena për një pjesë këndon ti të këngës të ndë. Që ta vendosim ne si do shkohën të më mirë kënga. Opa! Në njerë, kush është? Hip hop! A, s'kemi parë në njerë hip hop. Hajta shumë si mund të duke s'ko me ta falë në version hip hop, me zipo presë. S'ko me ta falë, s'ko me ta falë, gabimin e bone, jo s'ko me ta falë, mos lip, mos fjallë, gabimin e bone, jo. Korruptojnë, no. No, pra, ha. Hajde, imagino si ku ke quni pa, po ja këndon të anje, për të fjetë qurë. A i thot, babi, dua s'ko me ta falë. S'ko me ta falë, s'ko me ta falë, gabimin e bone, jo s'ko me ta falë. Kus është nga avës? Rock. Ah, hamo se këtu jetë ja, urat. Ja, rogë i kam këtu. Pa mendoj në rogë këshu. Po paka shumë është në natyren time. S'ko me ta falë, gabimin e bone, jo s'ko me ta falë, nuk du më fjallë. Kam njërë që me si po e presë, shpesoj të jetë kjo. Po një? Balat. Okej, okay, po balat po mendoj nga këto. Si I will always love you, apo si my heart will go on, këshu dram, po dram. S'ko me ta fal, gabimin e bone, jo s'ko me ta fal, nuk du më fjal, të shmer rrugën tone, zemën me te plak. Unë me si prejsa në që e kështu. O s'ko me ta falë, ma na, ma na, o s'ko me ta falë, gabimin e bone. Në më vedat, unë këshu duhet jam është një version. Falim deri shumë, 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 unë kam dhe një kërkes të fundi. Dua një përqafim. Pa tjë.